Lulzim Berisha, ish kreu i bandës famkeqe të Durrësit, pritet të mbërrinë në Shqipëri pas ekstradimit nga Spanja, ku qëndronte në Arati prej disa vitesh. Ai u arrestua në 14 dhjetor 2023 në kuadër të operacionit të koduar San Joan, ndërsa jetonte në Spanjë duke përdorur dokumente bullgare. Arrestimi i tij erdhi pas një kërkese të autoriteteve shqiptare, të cilat kishin shpadur në kërkim ndërkombëtar për një sër veprash penale të rënda. Berisha u arrestua për herë të parë në vitin 2006 për aktivitet kriminal të bandës së Durrësit, që operonte mes viteve 1998-2000. Ai u dënua me 25 vite burg për vrasje me paramendim, pjesëmarrje në një grup të strukturuar kriminal dhe mbajtje pa leje të armëve të zjarrit. Megjithatë, në vitin 2016 ai arriti të lirohej me kusht me argumentin se kishte probleme shëndetësore. Lirimi i tij u kundërshtua nga autoritetet dhe në janar të vitit 2022 prokuroria e Durrësit e shpalli sërish në kërkim, pasi gjykata e lartë rrëzoi vendimin për lirimin e tij. 52 vjeçari është gjithashtu i akuzuar për përfshirje në vrasjen e Klodian Saliut në vitin 2005, një ngjarje ndodhur në rrugën Durrës-Maminas, ku Saliu e ekzekutua ndërsa lëvizte me makinën e tij. Për një tjetër vrasje të biznesmenit Vajdin Lama, akuzat ndaj tij pushuan, por ai do të përballet me procesin gjyqësor për ekzekutimin e Saliut. Arratisja dhe qëndrimi i tij në Spanjë nuk e shpëtuan dot nga drejtësia shqiptare. Ekstradimi i tij pritet të shënojë një kthes të rëndësishme në përpjekjet e autoriteteve për të ndëshkuar figurat e botës së krimit të organizuar në Shqipëri. Pas mbërritjes në atë, Berisha do dorëzohet në autoritetet e drejtësisë për të vijuar përballjen me akuzat e ngritura ndaj tij.